Ka mjaftuar vetëm gjysëmore reshe shiu të rëmbyeshme që qyteti I Durrësit të transformohet tërësisht gjatë orëve të natës në një lagunë kaotike. Reshet intensive të shiut kanë kthyer përmbytjet në rrugët e qytetit të Durrësit, pamje të cilat nuk kishin ndodhur as në ditët e dimrit. Por këtë radhë, përveç dëmeve të shumta të pallogaritshme, fatkeqësisht ka patur edhe një viktimë. Ujërat e shumta që kanë zbritur nga kodrat e qytetit për shkak të mosfunksionimit të kanaleve të ujërave të larta kanë pushtuar sipërfaqe të tëra të rrugëve të Durrësit, duke shkaktuar bllokimin e qarkullimit të automjeteve pranë stacionit të trenit në hyrje të qytetit dhe në disa zona të tjera. Situata kritike ka vazhduar për gati një orë, ndërsa përveç se ka shkaktuar kaos në trafik, janë hasur probleme edhe te kalimtarët, të cilët kanë mbetur të bllokuar mes urave për rreth 30 minuta pranë stacionit të trenit nga niveli I lartë I ujit që ka shkuar deri në 40 cm. Ndërkohë ka patur edhe një shkëputje të energjisë elektrike në tërë qytetin. Kjo gjendje ka bërë që hidrovorët të mos punojnë, duke ndikuar në rritjen e nivelit të ujit në kanalizimet brenda qytetit. Po ashtu, nga mbushjet me inertë është rënduar së tepërmi situata veçanërisht në lagjet 16, 17 dhe 18 e në zonat të tjera periferike, ku sistemi I kanalizimeve është thuajse jashtë funksionit